aprovecha. Pastrua, edhe Tallboshqen, edhe Germin atje, po një koncert edhe qytetin, po jam ty e pastrua. Ma herët hase me një xhar, po a menon që komuna duhet me mirëmbajt, sidomos këtë pjesën këtu nalt, për shkak se mundet me paraqit rrezik për fëmijët, për po i banoj këtu duhet më interesu ti kush e di, na sa ka dorgone që janë përgjese për këto sene. Duhet mu kujdesu për këto se kryesoria për fëmijë është pak rrezik. Po. Që nuk kryesohen bëllëki e shkelin edhe det e kapin. Po. Unë si mirë mu interesu më ta se dija interesohen ajo. Po. Si që po shihet pastërtia është një vend për jo edhe catuhet. Po, kënej atë karo rastin me hyna jetë? Jo, nuk unë ka rastin me hynë këtë pjesë, po knina si që qijët është ka pjesë e kanalizimit e të pa pasë. Shtët pak edhe ne duhet vetisohemi, por si dhe që tje duhet ta minbojmë, që është një ambjent që mi bukurët.